Pas shkarkimit nga detyrat e anëtarës së Këshillit të Lartë të Prokurorisë Antoneta Sevdari, prokuroria përgjithshme e përkohshme Arta Marku i bën thirrje prokurorëve të aplikojnë për anëtar të KLP-s. Dorëzimi i aplikimeve për vendin vakant duhet të bëhet brenda 15 ditëve. Me shkarkimin e Sevdarit nga Kolegji i Posaçëm i Apelimit, KLP është me 10 anëtar. Sevdari kaloi vetëm shkallën e parë të vettingut, ndërsa komisioneri publik ankimoi vendimin me argumentin se prokuroria nuk justifikonte pasurinë e bashkëshortit. Për këtë u vendos largimi i saj nga radhët e drejtësisë. Ndërkohë, Këshilli i Lartë i Prokurorisë do të shprehet në mbledhjen e ardhshme për mbarimin e mandatit të Sevdarit.